Në finale të botërorit Argentina-Franca, cili vend do të bëhet kampion bote? Më thonë, bas të lojës që kanë treguar deri më tani, mendoj se të di përfaqësuesit, kombëtarët, më thonë, e Argentinës dhe e Francës, janë përafërsisht të njëjtit nivel, si për nga taktika, si për nga kapacitetet, du më thonë, më të cilët posedojnë. Mirë po, mendoj se do të fitoj finale në Argentina për shkak të një faktit të vetëm, për shkak se ka Argentina, du më thonë, luan një letar i shkëllqishëm që lirish më të quen, du më thonë, genial, si që është Messi. Argentina. Zështë? Po, po do bërige. E vetë në i Messi da o svojnë, u shtetoha më fali. Te? Po, mendoj që Franca. Se? Po, është ma e përgatitur, mendoj me skuadrën, edhe më besu që da ruaj atë që ka pas prej 4 viteve më para. Argentina? Pse Argentina? Pse ma e mirë është, ma e fort. Ka Argentina ka vendos pëse atë që Argentina që koje, e nëso se e punë. Me ndëm se Argentina. Pse? Po, ka një lojë matë maherë, me ndëm se Argentina do... Për në basë zhvillimive të kampionatit botëror, signalizimi në futbol ndodhen në renda 90 apo 120 minuta apo penaltive, ndodhen mund të ndodhe gjithë shka. Por në aspektin e nivelit me përvojen që ka Franca, me ndëm se si favorit në basë ekipës që ka, edhe lojtarët që ka, me ndëm se Franca duhet të përsërit kampionatin përsëri si kampionat botëror, edhe me gjithse nuk duhet harua se Messi është një ndër lojtarët e dëshmum me vite, e kalon edhe ato legjendat e vjetra. Dëshira ime është që sonte kampionatin botëror ta fiton Argentina. Pse Argentina? Po ashtu, unë jam simpatizant i Argentinës dhe njëkohësisht Messi ne simpatizoj shumë si lojtar. Dhe mendoj dhe kam dëshirë që ai kupën e botës ta ngrenë sonte. Ai miri. Ta shohim lojën e mirë. Ai miri. Loja. Loja duhet të jetë e mirë. Nga dy anët ka lojtar shumë të mirë. Nipat e mi janë për Messin. Unë mendoj se Argentina do të jetë. Pse? Ndoshta pse unë jam tifos i Argentinës. Edhe besojnë atë. Edhe shpresa më të mëdhaje i kam në Mesin. Franca. Francuska. Zosht. Pa bodërvise. Valave, Franca po gjerë.